Lëvizja u lehtësua, por me të dora u shtrëngua. Diaspora kosovare dërgoi 119 milion euro si vjet, pas më pak në krahasim me vitin e kaluar. Kjo të paktën për muajin maj, që janë të dhënat e fundit të publikuara nga Banka Qendrore. Kryeshkaktari për ish shefin e këtij institucioni janë vizitat e ndërsjella me gurbetçaret. Është edhe fakti që liberalizimi i vizave ka mësuar që të kemi dhe qarkullim të qytetarëve në drejtim të vendit të Bashkimit Evropian. Veç kësaj, për një ish konsul kosovar, rol për këtë kooperaci të mërgjimtarve pati edhe kriza ekonomike. Situata pas Covidit globalisht, e cila ka ndikuar në rritjen e çmimeve gjithandej globit, përfshirë edhe vendet ku janë të koncentruar diaspora jonë. Megjithatë, ky dhe Mehmeti janë të një mendimi se remitencat, shumica nga të cilat shkojnë në konsum, duhet orientuar në zhvillim. Të atraktojnë diasporën në mënyrë që të këto remitencat të rriten, sesa të bëjnë shpenzime për lobim jashtë vendit. Të orientohen ka investimeve, besoj që kjo do të bënte një lidhje më të qëndrueshme në vestet të diasporës dhe Kosovës. Në 5 muajt e parë, dërgesa diasporës arriti 513 milion euro, e ekonomistët presin që ajo të rritet deri në fund vit e ta kaloj shifrën e 1.34 miliard eurove, sa ishte më 2023.